kam i dëru të gjitha traltit të koft nevoja të rjetën letë ma traton, se s'po më intereson e du shume dhe ja fali kret, veç për me kona i me mu. Një mbrëma, dua edhe unë si kur të gjithë të tjerët të ma postoni këtë mesazh. Anonim ju lutem. Jam një vajzë dhe jam në lidhje me një gjallë që 4 vite. Unë luftuam në shkollë dhe kalonim shumë mirë. Por që një kohë të gjatë kam shumë probleme me ta. Një ditë hyra në celularin e ti, a ishte duke fjetur dhe Facebookun e kishte të hapur. Hyra t'ja lexoj fjalët me shokët e ti, pasi që nuk kanë ndonjë shoqe në Facebook. Me shokët e ti kishte biseduar çdo gjë, sa herë kishte dalë me femra, sa herë më kishte tratuar. Prapë nuk i thash asgjë, vazhdova prapë ti mos i them asgjë, nga dashuria që ndjeja për të. Një ditë tjetër isha në shtëpitë e ti, a i më tha që po shkoj në shitore të blejtë sa gjëra. Unë hyra në kompjuter, hyra të historia kompjuterit dhe e pas që kishte fol me shumë vajza dhe se kishte një Facebook tjetër me emër të huaj. Dhe pasi që në shtëpinë e ti vetëm, ky është fëmia i vetëm. Pra vazhdova normal me to. Një ditë më erdhi në majet të hunës se i kërkova të dilja me shoqe në një restorant që ishte 5 minuta lan nga shtëpia ti. Vetëm a vetëm të mos më thot jo. A i më tha vetëm shko dhe më mbyll celularin. Nuk më lejon të bëj asgjë, por e dua shumë. Familja ti më do shumë. Çdo gjë është në rregull. Familja ime e do shumë atë, por unë nuk e di se si t'ja them. Që një vit nuk ka dëshirë të dalim bashk. A i vetëm e shok shihemi çdo ditë nga një orë. Pastaj më përcjell në shtëpi, i lutem të rrim bashk. Por është ftof shumë prej meja. Por unë e dua shumë, sune me ndoj jetën pa të. E di që më traton tërkohën, po nuk kam forcë me unda nga i. Kam i dëru të gjitha traltit të koftë nevoja të rjetën letë më traton, se s'po më intereson e du shume dhe ja fali kret, veç për me kona i me mu. Letë bën me tjera që fardon, kryesoria që natën vjen të kun e shtrin kryt. Që për shembull për i marë shumë do raste këtu në faqe ku po thënë që më ka traktu burri që sa e sa vite. Kjo është shenja që ajo grua e pranon që burri e trathon edhe vazhdon me jetu me të. Se mos të kish pranu, nuk e kish leju vetën me u trathu kaq vite e tani bohen kishe pokajna. Mos të një që për ju dhem trathia e burrit, se nuk janin as njënës hiq. Më thani se nashta e zxata pak, po edhe unë kam nevoj shumë për këshillat e juve. E ju kisha lutë shumë për sinceritetin e juj. Ju lutë më të regoni qëfar bëj. Falim derit shumë.